Lidhje, çfarë po ndodhë në marrëdhëniet mes Vjosa Osmanit dhe Albin Kurtit dhe a ishte një farë presioni apo kërcenimi që Osmani bënte Kurtit kur i kujtoj rreth 200.000 vota që ajo kishte marrë në zgjedhjet e fundit? Vjosa Osmani vullnetshëm ka shkuar në shtratin e Zotit Kurti për ambicit e saj politike që janë legjitime, por ka qenë kontributore rëndësishme që LDK-ja e Ibrahim Rugovës të sopëzohet, të fragmentarizohet, të bëhet një parti minore, në historikun e saj që nuk arritur asnjëherë atë rezultat defetist, atë rezultat deprimues, fatalist. Prandaj, Vjosa Osmani e mban këtë përgjegjësi. Ajo është politikane, e ka vërejtur se në mandatin e ardhshëm që do të duaj Kuvendi i Kosovës kënë legislatur që vjetë ta votoj presidentin me në vitin 2006, duke se Zoni Osmani nuk e këzën atë mështete si që ka parë, si që ka pasur dikur nga Zoti Kurti dhe së fundi ka dhe krizë e raportësh. Se bepi është se këto krizë e raportësh, ose kjo situatë që ka dalë nga Terezia, nëse më dhe më ashtu me gjuhë popullore me Zonit Osmani dhe Zotit Kurti, i referohet e Smeralda raportit me Aljaçet. Në fakt, unë mendoj që Zoni Osmani ka heshtur në gjithë këto vite për tema mjaftë mëdha. Dhe deklaratat e saj të fundit se Kosova po kërcënohet nga kjo çështje e mungesës së koordinimit me aleatët dhe se Kosova nuk ka zgjidhje tjetër, më shumë janë mesazhe për Zotin Kurti që ajo të blej mbase dhe një mandat në pozicionin e presidentes. Unë nuk besoj që Zoti Kurti do e shoh Zonin Osmani si alternativë për zgjedhjet e ardhshme. Ka zëra që Zoti Kurti nuk mund të marrë votat si që ka marrë me 14 shkurti ministë. Tani duhet një partner koalicioni. Vjosa Osmani thjesht po e bën lojën e saj politike, po sillet me afërmbetje ndaj bashkëpartiakëve të saj, ndaj zonjës vetë valla zotri Peci, ministri të bujqësisë, dhe duket se ajo nuk është detet më të mira, por e tha dhe vetë, nuk mund me hisht një qafe letë. E qoj një mesaj direkt për Zotin Kurti dhe establishmenti politikë të Zotit Kurti që se fundi ka filluar dhe të bëjt një distancim të letë politikisht nga Zonja Osmani për çka ka frisitin saj me komunitetin ndërkombëtar. Dhe Kurti këtë po e shes mbase nuk e kanë thënë, por si fik pas shmine nga ona e Zonjës Osmani, vetë nëse njëta nuk ka folur, po them, për këto gjithë të vite, për tema ma kruciale politikisht të vendit, për krizat e ndryshme, edhe të brendshme, edhe rajonale, edhe të marrëdhënie ndërkombëtare. Prandaj, Zonja Osmani mendoj se nuk e di, por do duaj shumë të punoj për ta gjetur formule politike që ti mbjetoj kësaj stuhie të artit të sëmundshmës në politikë.